Mira student umblodhën këtë të martë në Athinë për të nderuar kujtimin e Alexis Grigoropoulos 3 vjet pas vrasjes të tij nga një plumb policie. Protestuesit qelluan me shishe dhe gur mbi policinë, ndërsa kur mbritën përpara parlamentit, ata hodhën edhe koktej Molotovi. Policia u kundërpërgjigj duke përdorur kimikate kundër protestuesve. Nuk munguan edhe këtëherë persona të maskuar që provokonin e sulmonin ashpër forcat e policisë. 14 plagosur është bilanci i dhunës në protesta, ndërsa 15 persona janë shoqëruar në komisariate. 5000 forca policie janë në gatishmëri për të parandaluar sulmet. 15 vjeçari Alexis Grigoropoulos u vra në dhjetor të vitit 2008 në lagjen Eksarqia të Athinës nga ish polici Epaminonda Korkoneas, i cili për këtë krim është dënuar me burgim të përjetshëm. Vrasja shkaktoi një val të papar protestash për disa muaj me radhë dhe në çdo përvjetor të 15 vjeçarit në Greqi ato vazhdojnë të përsëriten.